Respekti dhe dashuria që ka për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ish presidentin Bill Clinton bën që Ismet Dumani gjithmonë dhe falas ta mirëmbaj parkun rreth shtatorës se ish kreu të shtëpisë së bardhë. Ai kujton mirë sulmin e 11 shtatorit 2001. Bani që më punë dhe e thonë që e qëtën që është ditë të atësike dhe është që këtë kohë në Kosovë ka një dhe një vjetë madhe. Clinton konsiderohet një nga personalitetet që u doli në krah shqiptarve gjatë luftës së fundit, e për këtë kosovarët kanë respekt të madh edhe për shumë miq nga përtej Atlantikut. Çdo 11 shtator në përvjetorin e sulmeve terroriste në SBA, në Kosovë organizohen aktivitete në nderim të mbi 3000 viktimave në New York dhe Washington. Të tjere kujtojnë ende mirat të ditë kur kuptuan se u sulmua SBA-ja, sepse i ishte anulluar fluturimi nga Norvegjia drejt Kosovës. Kur erdojme, zbritni se janë anulluar gjitha fluturimet, na erdhe shumë keq, jo që shumë kleva, po në njërë shumë vetë mundë dhe njëtëm. Kosovarët mendojnë se ka edhe një arsye tjetër pse shqiptarët duhet ta përkujtojnë 11 shtatorin. Ko dhe shqiptarët e që kanë humbë jetën. Bustet si ajo ishë senatorit Bob Dole, ishë sekretarës së shtetit Madeleine Albright, apo emërtimi të rrugëve me emrat e ish presidentëve Clinton e Bush, tashmë janë pjesë e përditshmërisë së kosovarëve, të cilët së paku me simbolizma të tillë ndërrojnë superfuqinë botërore që historikisht u doli në krah.